Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të enjteje në Tiranë, në një azil privat në rrugën Ali Visha. Një 78 vjeçar i identifikuar si Zydi Shehi ka goditur disa herë me baston hekuri shokun e tij të dhomës, duke i shkaktuar dëmtime të mëdha. Për pasojë, moshuari ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Sipas policisë, viktima është Virgjil Vesho, 82 vjeç, i cili ka ndërruar jetë pas goditjeve dhe traumave në pjesën e kokës. Mësoj se debati ka qenë banal, teksa autori i ka kërkuar llogari shoku të dhomës, sepse i kishte zënë krevatin. Të dy të moshuarit dyshohet se vuani nga skleroza. Grupi hetimor ka shkuar në vendngjarje ku po kryen hetimet. Autori i arrestuar është marrë në pyetje, ndërkohë që në pyetje janë marrë gjithashtu edhe pronarët e azilit privat si edhe stafi. Ndërkohë janë sekuestruar edhe kamerat e sigurisë për të ndihmuar hetuesit në zbardhjen e plotë të ngjarjes. Autori i krimit Zydi Shehi është historian. Madje ai vitin e kaluar është shpallur edhe qytetar nderi i Kavajës, ku i dorëzua titulli nga autoritetet lokale.